أشهد أن محمد رسول الله الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Të ndëruar vëllezër musliman, falënderimet dhe mirënjohja i takojnë vetëm Allahut, Zotit të vetëm, atë e falëndrojmë, nga i kërkojmë dihmë, uzim, tek ai pendohemi dhe kërkojmë falje. Atë që uzon Allahu azza wa jalla nuk ka kush që ta çojë në humbje, dhe atë që ja ka çuar në humbje nuk ka kush ta uzojë përveç ti. Dëshmoj dhe vërtetoj se nuk ka Zot të adhuruar me të drejtë përveç Allahut azza wa jalla. Dëshmoj dhe vërtetoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Paqja dhe mëshira e Allahut qofë mbi të, mbi shokët e tij, mbi familjen e tij dhe mbi gjithë ata që ndjekin rrugën e tij, pra rrugën e profetit ton sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër të nderuar, sot do të jemi me një temë mjaft e rëndësishme që çdo njeri prej nesh ka nevojë për të. Si që dini Allahu Azza wa Jalla e krijoi birin e Ademit dhe e bërë atë që të bëjë me kate. Mëkati i parë ishte i babait ton Ademit alayhis salam, por megjithatë Allahu Azza wa Jalla me mëshirën e tij e fali. Sot po lexoja një ajet dhe nga ky ajet mora shkak që të mbajmë këtë hutbe kaq të rëndësishme. Konkretisht ku Allahu Azza wa Jalla ju drejtohet robëve të tij, të cilët, sa do që jam munduar që të mbrohën nga mëkatët dhe gabimet, kanë rënë të, kanë bërë mëkatët mdhaja, Allahu Azza wa Jalla ju bën atyre thirrje që të mos e humin shpresën, por të kthehen tek Allahu Azza wa Jalla, se më të vërteta do të gjejnë falës dhe mëshirues të madhë. Allahu Azza wa Jalla ju drejtohet robëve të ti dhe thotë, Ja i badja, kul ja i badja lëdhina esrafu ala enfusihim, la taqnatu min rahmetillah, Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Allahu lartësuar ju thot robët vet dhe konkretisht i thot profetit thuaj: O robët e mi që i keni bër keq vetëve tuaja me gabime, me mëkate, me lëshime, me vonesa ndaj namazit, me lënien e namazit, çdo lloj mëkati qoftë. O robët e mi që i keni bër keq vetës tuaj me gjunahe. Mos i humbisni shpresën tek mëshira e Allahut. Allahu është ai që fal shumë. Me të vërtetë Allahu është falës i madh dhe mëshirë plot. Pra Allahu i fal gjitha mëkatet, vëllezër të nderuar. Dhe njeriu nuk duhet ta humbi shpresën tek mëshira e Allahut Azza wa Jall. Allahu e dëshiron tauben e robit të tij. Gjithashtu e urdhëron në Kur'an në disa ajete që të pendohet dhe të kthehet tek Allahu Azza wa Jall. Thot Allahu Azza wa Jall: "O tubu ila Allahi jami'an." Ju bën thirrje pra besimtarëve dhe thot: "O tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Të gjithë ju besimtarë, o besimtarë, pendohuni tek Allahu që të gjithë,
që të jeni të shpëtuar. Sepse kjo është shkak që muslimanët të shpëtojnë pra nga gjunahet që kanë bërë duke penduar tek Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu Allahu thot: Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. O ju të cilët keni besuar, pendohuni tek Allahu me një tobë të sinqertë. Dhe tobja e sinqertë, vëllezër të nderuar, është njeriu ta ndjejë në thellësinë e zemrës së tij dhe ta vrasin të gjegjë atij që këtë gabim që ka bërë Allahu Azza wa Jall ndëshkon. Të largohet nga gabimi, të pendohet pra me zemër, të largohet nga gabimi, të kërkoj falje Allahut Azza wa Jall dhe në rast se është nga e drejta e njeriu t'ia kthej këtë të drejtë kujt do qoftë. Vëllezër të nderuar, nga natyrshmëria e njeriu është që të gaboj. Për këtë arsye nuk është gjunah apo nuk është turp ku njeriu gabon. Po gjunahu më i madh vjen ku njeriu këtë gabim e nënvlerëson dhe nuk kërkon falje tek Allahu Azza wa Jall. Ku njeriu nuk kërkon falje tek Allahu Azza wa Jall dhe nënvlerëson këtë gabim, atëherë më të vërtet është gjunahu më i madh. Allahu Azza wa Jall është ai i cili fal gjithë gjunahat që kanë bërë njerëzit dhe thotë: "U huwa alladhi yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at wa ya'lamu ma yaf'alun." Ai është i cili e pranon pendimin e robit të tij, pra robit vet, robit Allahut. I fal gjunahat dhe di gjitha ato që punon ai. Jo vetëm kaq, po Allahu i lartësuar dhe i madhëruar gjunahet e robit i kthen në të mira në rast sa i pendohet dhe kthehet tek Allahu Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall e don dhe e pëlqen tobën e robit vet, sa do qoftë ajo. Prandaj Allahu Azza wa Jall thot: Inna Allahu yuhibbu at-tawabin, inna Allahu yuhibbu at-tawabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Me të vërtetë Allahu Azza wa Jall i don ato të cilët pendohen tek ai dhe i kërkojnë falje për gjunahet dhe mëkatet që kanë bërë dhe i don ato të cilët pastrohen. Vëllezër të nderuar, profeti jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na ka lënë një shembull të mirë për sa i përket tobës dhe pendimit tek Allahu Azza wa Jall. E dini që profeti alaihi salatu wasallam në ditë u pendonte më shumë se 70 herë deri në 100 herë tek Allahu Azza wa Jall. Kështu ka qenë rruga e gjithë profetëve, të cilët pendoheshin tek Allahu Azza wa Jall dhe i kërkonin atij falje. Dhe e dini që profeti jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është shembulli më i mirë dhe më i përsosur, të cilët duhet ta kemi parasysh besimtarët dhe të kërkojnë që ta ndjekin këtë shembull të përsosur. Megjithëse Allahu Azza wa Jall ja kishte falë atij gjithë mëkatet dhe gabimet që kishte bërë, edhe siç e dini, profeti alayhi salatu wasalam nuk ka qenë njëri që gabonte, sepse Allahu Azza wa Jall i ka ruajtur të dërguarit e tij nga mëkatet, qofshin ato të mëdha apo të vogla, të cilët kanë bënë fe, përveç gabimeve të njerëzore që janë të thjeshta. Që ato të jenë shembull për gjithë besimtarët që vinë mbas tyre. Megjithatë, pejgamberi sallallahu alaihi wasalam ishte që çdo ditë pendohej 100 herë. Profeti sallallahu alaihi wasalam ju tregon shokëve të tij që ai pendohet më shumë se 100 herë në ditë dhe kështu ne duhet ta ndjekim rrugën e tij. Por tobja e robit kur ai gabon të afrohet me Allahun Azza wa Jall dhe të bën që të falen ty të gjithë mëkatet. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith thotë: E tobeta të gjubbu ma kablaha. Tobja është ajo që fshin çdo mëkat që bëhet para saj, domethënë. I fshin mëkatet. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një hadith thotë: E taibu min adh-dhanb ka men la dhanba lah. Ai i cili pendohet nga mëkati është një lloj sikur s'ka mëkat për të. Vllai nderuar, motra nderuar, mos e humni shpresën tek Allahu Azza wa Jall. A do të jetë mëkati jot i madh, sa do i madh qoftë ai, Allahu Azza wa Jall është falës dhe mëshirues. Ktheu tek Zoti jot. Do të gjesh atë falës edhe mëshirues për gjithë ato gjënahat dhe gabimin që ke bërë. Vllai nderuar, ne kemi shembuj të mëdhej në historinë islame
dhe konkretisht në atë kohë kur ka qenë i dërguar i Allahut pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, i cili i ka treguar Allahu nga fshetat e tij se çfarë ndodh me robërit të cilët pendohen. Një ditë vjen tek pejgamberi sallallahu alejhi wasallam një person i cili i thotë ja Resulullah, un kam bërë një mëkat shumë të madh. Un thotë kam bërë një mëkat madh duke marrë dhe përdhunuar një grua, domethënë kam bërë imoralitet. Prandaj më pastor mua ja Resulullah. Ky person ishte Majz ibn Malik, i cili është i shkruar në historinë islame për veprën që ai bëri, jo, për pendimin që ai bëri. Shkoi tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i tregoi që ai ka bërë imoralitet dhe Majzi ishte i martuar. Ai i thotë ja Resulullah, më pastro mua. Dhe pastrimi në islam është ai i cili bën imoralitet, pra shko me një grua tjetër jashkurore, në rast se është i martuar, të gurëzohet apo të qëllohet me gurë derisa të vdesi para një grupi besimtarësh. Dhe në rast se është beqar dhe shkon me një tjetër që është beqare, atëherë rrifet dhe largohet nga vendi. Por Majzi shkoi tek profeti sallallahu alaihi wasallam, kërkonte që Allahu t'i jepte atij ndëshkimin e duhur në dynja, që t'u pastronte kur shkonte tek Zoti, mos kishte mëkat. Resuli sallallahu alaihi wasallam e pyeti disa herë dhe i tha: "A ke bërë ti këtë?" "Po, e kam bërë." Ju tha shokve: "Shikoni, a është i pirë?" "Jo, nuk është i pirë." "A është i mençur Majzi apo ka diçka mangësi nga mendja?" I tha një Resulullah: "Me të vërtetë që Majzi është njëri shumë i zgjuar tek ne dhe e njohim për njëri i zgjuar." Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i jep urdhër që të marrin dhe ta qellojnë me gur. Mbas i vdes Majzi, mundohet që të iki, por e qëmojnë nga mbrapa dhe gjujnë me gur derisa vdes. Dy persona thanë: "Ah, vdiq në këtë formë, kaq të kopshme." Profeti sallallahu alaihi wasallam i dëgjoi dhe vazhdoi rrugën. Kur shkuan në një farë vendi dhe gjetën atje pa një gomar të ngodhur, edhe në vendet tjera ato tha: "Ku është filani dhe filani?" Than: "Këtu jemi ja Resulullah." Than: "Ta hajde këtu. Hani nga mishi këtij gomari të ngordhur." Than: "Ja Resulullah, Allahu drejtoft, si të hajmë nga mishi këtij gomari të ngordhur?" Tha: "Ju më mirë të hani nga mishi këtij gomari të ngordhur se sa folët për Majzin, të cili ka bërë një tobe, që po të ishte ndarë në umetin tim do t'i kishte mjaftuar gjithë." Pra, Majzi u pendua nga mëkati, më të vërtetë mori dënimin këtu në dynja, por pendimi i tij tek Allahu Azza wa Jell ishte aq i sinqert, saqë po të ishte ndarë mbi umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do t'i kishte mjaftuar atyre pra ky pendim. Një ditë tjetër vjen një grua e cila i thotë ja Resulullah, unë kam bërë imoralitet. Profeti sallallahu alaihi wasallam i thot: "Shko." Thot: "Kam bërë imoralitet dhe unë kam ngel 7 zën." Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam e kthen derisa kjo grua, i thot: "Shko derisa të lindësh." Profeti donte mi dhënë afat që kjo grua të pendohej nga mëkati që kishte bërë. Ky mëkat më të vërtet i madh, mirë po, nuk është qëllimi vetëm dëshkimi, qëllimi është që njeriu ta kuptojë dhe të largohet. Profeti thot: "Ja, thot shko derisa të lindësh." Do të thonë merr ta vështirësisht 8 muaj, 9 muaj, do ta kishte harruar çështjen. Mirë po, kjo grua, e cila gjithmonë e brente nga brenda, meraku vjen mbas 9 muajsh, i thot: "Ja Resulullah, un linda, prandaj më dono mua me sipas dënimit islamit që un pastrohem nga mëkati që kam bër." Profeti sallallahu alejhi wasallam mbas që shikon fëmin që e kishte mes duarve, i thot: "Shko." Dhe rritë dhe jep i gjithë derisa ai filloi që të hajë vetë. Do të thonë tushjet me dorën e tij. Mbas 2 vjetësh vjen përsëri kjo grua e cila kishte bërë meraku deri në këtë kohë që të vinte dhe të merrte dënimin, edhe shumë kollaj mund t'ikte t'u largonte, s'kishte për ta gjumur njëri nga mbrapa. Vjen te i dërguari Allahut dhe i thotë: "Ja Resulullah, ky është fëmia im, ja ku e ka dhe bukën dorë që po han, prandaj më pastro mua." Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thotë: "Kush do ta marrë një nga ju?" E merr një nga ansarët këtë fëmijë dhe profeti sallallahu alajhi wasallam i jep urdhër që të gërzohet. Mbasi gërzohet, dikush nga sahabët i bi nga gjaku i saj kur e gjund me gur dhe ofendon. Profeti alayhi salatu wasalam thot: "Mos e ofendo, se wallahi
sikur Tobi Azajt ishte ndarë tek banorët e Medinës, sa ishin banorët e Medinës, do t'ju kishte mjaftuar atyre. Pra Allahu e don të sinqertin dhe ai që pendohet me sinqeritet. Pra ne vllai nderuar, mos e humb shpresën nga kthimi jot tek Allahu Azhajel, sot do ta gjesh atë në çdo kohë, kurdo që të kthehesh. A janë më të mëdha gabimet dhe mëkatet e tua se sa të kësaj gruaje dhe të këtij burri? Mundet që t'jen. Se ka shumë njerëz që gabojnë, mund të bëjnë imoralitet, kanë fut para në për banka, hajnë kamatën, ofendojnë edhe hajnë mishat e tjerëve, ofendojnë dietarët e ulemat që të prishin imazhin e fesë tonë, e t'i largojnë njerëzit nga dietarët, nga rruga drejt, nga uzimi, për t'i çuar në rrugën e tyre dhe në rrugën e shejtanit më mbrapa, sepse shejtani puna e tij kjo është, që t'i bëjë njerëzit që veprat e tyre t'i shkatrojnë me durt e tyre. Ti falësh namaz? Po. A i donë që ta shkatroj veprën tënde. Mos të rikë veprën me ty. Mos vendoset në peshorën tënde. Po donë që ta shkatroj. Qëfar të bënë? Ofendo filanin. Shaj filanin. Vjet filanin. Bo këtë. Bo të. Shiko haram. Dhe sa ti shkatroj gjithë veprat e tyre. Mundet që tjenë veprat tona shumë më të mdhaja se sa historie majzit apo kësaj gruaja e cila erdhi te profeti sallallahu alaihi wasallam kërkoi që të pastrohet. Por a do të jenë veprat tuaja më vëllai nderuar, më i motrë nderuar, më të mëdha se sa ai i cili vrau 100 veta, edhe erdhi dhe u pendua dhe Allahu e fali? Nuk e kemi qëllimin këtu që të mos e kuptojnë, keq kuptojnë hadithin që mund të bëj çfarë duhet derisa të vijë një kufi, derisa të vijë që të vrasë 100 veta. Jo, kjo është vetëm për të treguar mëshirën e madhe të Allahut Azza wa Xhel. Pra atë person i cili kur kthehet tek ai e gjen atë falës dhe mëshirues. Kjo është qëllimi. Dhe jo që ti të vazhdosh në mëkat përkundrazi. Pendohu sa më shpejt tek Allahu Azza wa Xhel. Mëkatet nuk bin mirësi. Mëkatet gjithmonë bin fatkeqësi. Mirë po, Allahu Azza wa Xhel e don atë që pendohet dhe kthehet tek ai edhe gëzohet me tobën e tij. Profeti sallallahu alajhi wasallam thot që ka qenë në popull që kanë qenë para jush një person i cili ka vrarë 99 persona. Kriminal. 99 vetë vrasësh, kur Allahu azza wa xhel thot ai i cili ju kemi thënë atyre që kanë qenë para jush, pra bëni israelitëve, atë kjo hyn për gjithë, që ai që vret një person është një lloj sikur ka vrarë gjithë dynjën. 99 nuk janë pak. Megjithatë një ditë për ditësh Allahu i futi atij në zemrën e tij pendimin. Që ai ta ndjej që ka bërë mëkat të madh dhe thot, a ka kush që unë shkoj dhe ta pyes, atë kërkoj atij sqarim, a më fal mua Allahu për këtë gabimin që kam bën? I thon shko, se është një person që adhuron Allahun, shko pyet atë. Shkon dhe pyet të personin. I thot, unë kam bërë kaq mëkate, kam vrarë 99 veta, duhet që të pendohem tek Allahu Azza wa Xhel. A ka falje për mu? Thot, ku ka falje për ty, thot? Ti ke borë qenë ke kriminel, ke vra 99 veta. Si do të atakosh Allahun të? Ska falje për ty. Thot, me që u bon 99, letë bon 100, e vret edhe këtë person. Por prapë nuk e unë shpresën të ka Allahu Azza wa Xhel. Nga brënda, e brënd të diska që do të agjej diska që të më lidhi mu me Allahun Azza wa Xhel. Pyet, a ka dikush që të më japi mua zgjidhje për këtë mëkat, këto mëkate kaq të mëdha që kam bërë? I thon, shko filan vend, sa atje gjen një dietar i cili ka dituri nga libri dhe ai t'i përgjigje. Shkon te ky dietar. I thot, o rob i Zotit, un jam një person i cili kam vrarë 100 veta. Dua që të pendohem tek Allahu Azza wa Xhel. A ka për mua pendim? A më falë mu Zoti për gjithë të mëkatet të mëdhaje që kam borë? Qëfa i tha kjo djetari? Djetarët të cilët gjithmonë i qojnë njërzit në rrugën e drejt, i drejtojnë nga e që është ma e mira, dhe nuk i qojnë në gabim, në humbja, duke mendu se unë di, hajde bo si shte mund, mos i di gjotë që janë djetarë. Qëfa i tha? Kush ndalon ty nga pendimit të kalahu? Kush është ai që mund të ndalojë dhe të vej penges mes teje dhe pendimit tek Allahu? Nuk ka kush ndalon. Prandaj pendohet tek Allahu, pendohet. Por i thotë ti ke një kusht. Në rast se ti don që të vazhdosh në pendimin tënd, duhet ta lësh vendin tënd, sa ti je kriminal, janë njerëz këqij, të shtyjnë ty që të bësh krime prap. Prandaj shko tek filan vend, atje ka musliman të mirë,
njësje dunë Allahun dhe adhorejnë Allahun dhe adhorejnë Allahun me të. Niset, ikën, gjatë rrugës i vjen vdekja. Pra ndaj njëri ju asë njëherë nuk duhet të avonoj të uben. Shejtani thot, prit se keko, prit, keko. Pa shikoni rreth vetëve tuja, sa njerëz keni pas dje me vete nga njerëzit e tuj, edhe sa herë keni shku këtë javë në Vareza? Sa herë keni shku këtë mujë në Vareza? Nuk i dihet, mund tjetë radha në njënit për nesh. Më mbrapa, Allahu na dhënë tjetë gjatë gjithë fëna, mund sof që tjetërim sa më gjatë. Por, pendimin nuk do të avonosh. Iku kjo person drejt vendit ku ishi njerëzit e devotshëm. Gjatë rrugës i vjen vdekja. Me siguri që kur vdes personi vin dhe marrin me lajket të mëshirës në rast se është i mirë, shpirtin e tij ose me lajket të dëshkimit në rast se është njeriu i keq, shpirtin e këtij personi. Vin të dy grupet e me lajkeve, edhe me lajket e mëshirës dhe me lajket të dëshkimit, për të marrë shpirtin e këtij personi. Edhe zihen mes veti. Me lajket e mëshirës do ta marrim ne, se ai u pendu tek Allahu dhe Allahu e pranoi tobën e tij dhe i takon që të jetë nga xhenetlit. Me lajket e ndëshkimi thonë jo, a i ka vraj 100 veta. Dhe këto nuk e ka falë Allahu. Allahu Azzevajal për t'i gjykuar me styre, dërgon një melek i cili vjen edhe ju thotë, qëfar keni që ziheni? Thotë, ky personi që ka vdek, është kriminel i cili ka vraj 100 veta. Jo thonë me lajket e mëshirës se ky ka bërë pendim dhe Allahu e ka falë. Atëherë ky thotë, distanca mes këti dhe vendit keq dhe distanca mes këti dhe vendit mirë ndan këtë punë. Masi distancën mes këti personi dhe vendit keq dhe mes këti personi tuku ka vdekat dhe vendit mirë, në rrasë është ma afer vendit mirë, atëherë i takon gjenet livet, ju takon juve me lagëve të mëshirës. Në rrasë është ma afer distancës se vendit keq, ju takon juve me lagëve të ndëshkimit. Thuhet që Allahu Azzevajal me mëshirën e vetë për këtë robë, i ka thonë tokës mirë, afrohu, dhe i ka thonë tokës keqë, largohu, që këtë jetë ma afër tokës mirë, pra që të hynë në mëshirën, Allahot hynë gjennet. Ha, vla ndëruar. A i ke më katër më të mdhajë se kë? A të pengon gjotë ty që të pendosh të kallahot, zë o gjellë? A të pengon gjotë ty që të japësh fund gjithë atyre të shive që ke bërë? Mos me ndo, se nuk ke bërë më katër. A i që thotë, unë nuk kam gabu, vëllaj është nga gambimtarë më të mdhej. Pse, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem na tregon neve dhe thot, çdo biri i Ademit është mëkatar. Çdo biri i Ademit është mëkatar. Por më i mirë mëkatar apo gjunaqçar, çdo biri i Ademit është gjunaqçar, por më i mirë gjunaqçar janë ato të cilët pendohen mbasi bëjnë gabime. Vllai nderuar, Allahu azza wa xal kënaqet me tobën tënde dhe ky ndoshta është hadith i fundit, ma bëni Allah për zgjatjen, më shumë se sa që knaqet një person kur i kthehet atij jeta. Para disa vitesh në Arabinë Saudite isha, më marrin telefon nga Shqipëria, më thonë do të vi një person i cili është i smur me kancer. Allahu i ruaj gjithë muslimanët. Çfarë do t'i bëj? Do t'a presësh në aeroport, do t'a marrësh ta dërgosh në spital se s'ka kush ta presë atje. Dal e pres në aeroport në orën 3 natës. Wallahi vlezër, nuk e njofta, megjithëse më kishin dërguar dhe fotografit, se personi ndryshe është ku është fotografi, por kur ka hall mbi korriz, tkurët, mblidhet, i fryksum, erdhi me zor që e njoha. E mora, sigurisht në fillim do t'i japësh kuraje, të thush, mos u frykso, Zotit shëroft, gjërat kësaj natyre që t'i japësh kuraje. Më tha, unë jam shumë i smur. Çka ke më vla? Zotit të largoft. Tha, unë jam i smur, tha, kam probleme në fyt, kam kancer në fyt. Ku ta kam borë të kontrolin? Shqipëri. Tha, shëndosha nuk është e vërtet. Pra ne, mos i humë shpresën të këzoti, edhe tani ke mundësin që qkosh në umre, po gjithashtu vjen edhe haqit, i lusës Allahut e Zëvëgjel që të fali, që ta largoj këtë siklet, që të kthej ty për sëri si shke qenë, mos i humë shpresën nga të kallahu e Zëvëgjel. Erdi koha e kontrolit. O vlezë, vallahi, unë e shëqëroja. Po kur ishte koha kontrolit, me gjithë se mundoshe që t'i jepshe zemër për Zotin, si kur me pa një njërit vdekur para vetës. Jo a them me sinceritet, mund nuk e kam provu Zotin, mësa sprovoft as njërë nga njëne, a i që është i sprovuar Zotin e shëroft, mirë po kur pret njëriju, se a do t'jetoj, apo do vdesi, në qëfar shkallë e ka, dhe nuk e ti në shkallën,
ishte shumë i tkurur. I thash doktorit, doktor, në qofë se ka përgjigje negative, mos ja tregoj. Do më thonë, në qofë se është me kancer, mos ja thuj direkt. Ja themi pak ëmbël. Tha, kjo gjë duhet thënë. Po priste. I hapën gjithë kompjuterat, mas i ja këshin bërë, do më thonë ato, i këshin marë pjesë nga mishi për ta kontroluar, dhe po priste. Wallahi vëllezër, mu pëm qanë të zema kërë shifësha. E jo ma ajo, logarisët qa gjendje ishte. Kur pa pritë mas, doktori ngrihet në kamë, thot, elhamdulillah, sa ata jam musliman, elhamdulillah, tha ti nuk ke fare kancer. U ngrit, nuk ju besonte, si ka mundësi, tha. Wallahi, tha, nuk ke kancer. Ja, hajde shikoj, këtu janë anglisht, merte vesh anglisht, gjithë negative, si dalin se mje këtë din më mirë, tha ti nuk ke asë një shenjë që ka kancer. Ti ke pas vetëm një kalbzim të bajamës, asë gjë tjetër. Atëhere, personi që mori vesh që do tjetoj, nuk bërë gjë tjetër. E la doktorit, në harroj gjithë neve, mori telefonin duke lajmru njëzit e vetë nga gëzimi, ju hapë fytyra, edhe të lajmru të vlajnë, nanën, babën, shokët, që alhamdulillah, unë s'kam gjës mundje, jam i shpëtuar. Mu kujtua në këtë kohë, hadithi që thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që Allahu gëzohet me robin e tij, me tobën e robit të tij, më shumë se sa ai personi i cili është duke ecur në një shkretir dhe ka devën dhe në devë ka të vendosur ujin dhe ushqimin dhe shkretira është e pafund, po bën rrugën. Aty ka ato cilët do ta kapërcej këtë shkretir pra. Kur ta marrë etje do të pi nga ai uji. Kur ta marrë uria do të hajë nga ai ushqim. Edhe thot ullët në nëhien një pejme për të pushu a i dhe deveja ti dhe thot pa prit më stot kur i ngrenë syt nuk i shikon më deve filon kërkon dhe i sa i hum shpresat thot vdicha nuk kam ku qkojma shkretir nuk din as nga qkoj e pa fun nuk ka as uj nuk ka as buk ma të nëzëtësit madhe që ndodhet në shkretir atë që kanë jetuar në shkretir edhe thot tani erdi vdekja po më mirë të vdes në nëhien e kësaj pejme vjen futën në nëhien e pemës dhe pret momentet e fundit. Pa prit më sot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ngre kokën dhe shikon devën e tij. Ku e shikon devën e tij e kap i gëzuar që erdhi shpresa jetës që do të jetoj. Dhe nga shpejtësia ngatron. Thot: "O Zoti im, un jam Zoti jot, ti robim." Nga shpejtësia dhe nga gëzimi, don që të shprehë atë që ka brenda zemrës tij të kënaqësi të madhe. Dhe nga tronë shprehen dhe për këta Allah o zërgjel nuk e dënon sa i kise qëllimi me thonë o zot, ti e zot im dhe unë jam, jam robiot pra vla Allah o zërgjel thot profetis s.a.s. gëzohet më shumë se sa ky personi i cili kthehet pra në shpresa jetës që i kështë humbër dëveja nga tobja robit të ti se sa ky person mos e humbë shpresën Allah o zërgjel është më shiruas gjatë natës e shlin në dorën e mëshirës ti për të pritur tobën tënde, pendimin tënd për gabime dhe gjunahe që ke bërë gjatë ditës. Dhe e shtrin në dorën e mëshirës ti për të pritur pendimin tënd për gabimet që ke bërë gjatë natës, pra gjatë ditës, pra që ti të pendohesh. Dhe kjo vazhdo në thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, deri sa të lindi djeli nga pendimi, nga perëndimi. Dhe kur të lindi djeli nga perëndimi, mbyllet dera e pendimit nuk ka më. Por, për njeriu nuk do të thotë që të presi derisa të lindi dielli nga perëndimi, se vdekja është ajo prap që e mbyll derën e tobës. Ka shumë njerëz që pendohen kur ju afrohet atyre momenti i vdekjes, ku s'ka ngel gjoma, kur i ka ardhur shpirti në fyt, thot o Zot, tani po pendohem për gjithë mëkatet që kam bërë, për çdo gjë që kam lënë. Mirë po në ato momente kur i kanë ardhur me lajket dhe po janë nxjerrin shpirtin dhe shikon botën tjetër dhe shpirti ju ka afruar afërfytit, nuk i bën më dobi pendimi i tij. Elusim Allahun azza wa xal që të na falë neve dhe juve dhe gjithë besimtarët, gjithë muslimanët kudo qofshin. O Allah, na fal, na drejton, na uzon, na bën nga ato cilët e dëgjojnë fjalën tënde më së miri dhe aspatojnë të më së miri. Vëllezër të nderuar, falënderimet dhe mirënjohjet takojnë vetëm Allahut azza wa xal, paqja dhe mëshira e tij qofshin me dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Falu, pendohu dhe kërko falje nga Allahu azza wa xal për çdo gabim, çdo gjunoh që ke bërë në jetën tënde. Por mos haro se ti në rast se i nënvlerëson dhe i neglizhon gjunahet që ke bërë dhe nuk heq dorë nga gjunahet dhe mëkatet që ti bën dhe vazhdon, di se një ditë do dalësh para Allahut azza wa xal. Do t'japësh llogari. Ashtu se shikon veten tënde ti,
superior, atë ditë do ta shikojë edhe tjetri para Allahut Azza wa Xhel. Por ditën e Kiametit, kur dalin para Allahut Azza wa Xhel, do të ketë njerëz të cilët do të jenë të falimentuar. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë: "A e dini kush është ai person i cili është i humbur i falimentuar nga ummeti im?" Shokët i thonë: "Ja Resulullah, ne mendojmë se është ai personi i cili nuk ka as pasuri dhe as gjë." Profeti sallallahu alajhi wasallam ju jep atyre një formulë tjetër mjaftë rëndësishme për ato që është i falimentuar. Se faktikisht i falimentuar është ai që falimenton kompania e tij, falimenton pasuria e tij, falimenton biznesi i tij. Ndërsa profeti sallallahu alajhi wasallam i jep disa formula të tjera mjaftë rëndësishme. I thotë: "Jo. Po i falimentuar në ummetin tim është ai person i cili vjen ditën e Kiametit dhe ka fal namaz, ka agjëruar, ka dhënë zekatin, ka bërë shumë vepra të mira, ka kryer haxhin." Mirë po. Mirë po. I ka prishur këtë punë se ka shajt filanin, ka akuzuar filanin, i ka marrë filanit diçka. Edhe kështu, kur të vijë ditën e Kiametit, çdo njëri prej këtyre do t'ia shly me veprat që ai ka bërë këtu në dynja. Do vi dikush nga ato që i ka bërë dëm dhe do t'i marrë namazin. Do vi tjetër do i marrë zekatin, do vi tjetër t'i marrë agjërimin, do vi tjetër t'i marrë sadakan, e kështu me radhë thot, mbaron gjitha veprat e mira që i ka bërë dhe nuk ngel gjë tjetër, vetëm se të marrë nga të këqijet e atyre personave që s'u ka shlyer drejtën, pra hakun, dhe t'i mbështeten këtij mbi kurriz dhe kështu e rëndojnë ata mëkatet derisa të futen në xhehenem. E bëjmë Allahun, e lusim Allahun Azza wa Xhel që të na bojë neve nga besimtarët e mirë, të sinqertë, nga ato që janë devotshëm, e kanë frikë Allahun Azza wa Xhel kudo që janë, pendohen për çdo mëkat dhe çdo gabim që bëjnë, kurdo që e bëjnë, në çdo lloj kohë që e bëjnë, se më të vërtetë do ta gjejmë Allahun Azza wa Xhel falës dhe mëshirues të madh. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimus salah. لا إله إلا الله محمد رسول الله.